Po thot veç para, po do ta. Madhe të të thotë të dalësh të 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 così. Jo kur dalin shtëpisë. Kur din shtëpisë për kapsula. Jo, tamam puna. Jo, unë po mendoj, unë veç e kisha si paramendim. Paramendoj që kjo to. Qa të bëjnë aty vetëm, kam frikë aty? Tonë që gjitha më bakon loj, e veç me pashtin kapsule. Ja, nuk besoj puna kapsul, se u bo, a din, Pe di, po veç imagjinoj. Thash si paramendim. Po, thu? po ndoshta çift. Gjitha të gjën për ta përdorur vetëm një herë për 3 ditë. Që çfarë do lloj varianti të jetë, nuk Çakmak, mos u kthe dolçe pa çakmak. Çfarë do lloj varianti. Edhe na kur thoj mos u kthe pa çakmak, nuk e kena fjalën. Se na nuk e kena fjalën se na duhet çakmaku, po këtë sigurt jena se do kthehesh si mos harro çakmakun. A ke çakmak dolçe, a ke çakmak? Ti kështu, dolçe, erdhe me çakmak? Aha, ik pra, ik pra, bil. Nominojmë dolçen se s'ka ku çakmak. Dolçe, s'na mbajti fjalën. Oh. E i pyetje kote kështu me ju ba ju, si po e duket se Alba po flan, po flan. Jo, më duket është ngritur. A? Më duket është E ngritur. ngritur, e ngrit, jo, Alba ishte Edhe të Alba fjet, që po flet. Alba ishte të fjet, edhe unë ngrit se i bërtita vetë për sipër, Alba qove gjumit, tash nuk e di a ngrit a s'e ngrit, po Po më ballaj ngrihem direkt sa bia. e kam fjalën orë të gjumit po i ban. Dje pak dëgjum katër këngë krevat, s'çova dot. Oh my God. Ja, si ty, me tonë ata zhurma, seriozisht nuk i nin. Në krevat duke fjetur. A e mirë tash që ka herët. Hapa syt prap, s'pash asnjë. Me tonë ata zhurma nuk i nin seriozisht. Bllokohen. Unë edhe tani, prap, do të thënë, jam e bllokuar. Po pse? Jo, një shumë shpejt i një ata zhurma, po thjesht jam Do të thënë, krevat. kam pyet, kam ashtu, s'kan asnjë. Pse më ndodh kjo? I marrin ba me pa këto si punojnë, nuk e di, marrin disa gjana këto si punojnë stewardesa, që këta kanë këtë problem për avionit, për presionit, e kanë si problem, a kupton? Unë e kam vetëm kur fle. Gjithmonë në shtëpi? Po. Mua po s'më gjej mami në shtëpi, vetëm kur të më hapen sytë vetë. Do ma kalosh mua atë si gjo, ma jep mua. Pse? Po, të s'e mos një kështu zhurmash. Jo, nuk për zotin jo. Do me thënë vetëm kur hap sytë vetë. Po atje në shtëpi për shembull fle normalisht në ora 1. Po më çojnë Një zhurmat. pak. Sa ishte të më zanë gjumi në ora mram? 9, 9 e ca. Filluan. Sa ishte të më zanë gjumi, erë. Shtatori dua pa Okej. tjetër gjumë. I kam kështu, më hapet syri ndryshe. Ti dje u bre me nerva. Jet. Unë jo kam lakmi aty në njerëz që flajnë, flajnë. Jo kam Edhe ne zili. të kishim lakmi që po ndodhte nami aty dhe ti gërhisje për shtatë Jo, nuk- Ishin gjuma? Kur Nuk gërhiqe, jo, çudi isha, thjesht nuk po dosha mu bë pjesë, a din se Po jo, janë already 20 vetë, ç'a dën mu bë më? Janë already ton Mbyllet shtëpi. aty si kafaz. Jo, po ç'a dën, ç'a mund shmi shtu për Në shembull? kafaz. Ç'a mund shmi shtu muhabetit? Një zë më Zoti shumë kundër madh. padrejtësive. Oh my God. Ju lë unë për momentit të merrem me punët e mia edhe Me themelet. Zoti madh. Haj, shifemi pak më vonë. A do, po. Të se një një biskoto, Gert. Kanë sjellë torta të reja në Ilir. Shumë të mira. Ca topa me coconuts. Të gjitha të reja janë. Ndryshe. Bone. Jena banër që prioritet ka. I të dyja. Fiks. Ta tjera ti Kafe uj, kafe uj. Qa do kafe uj? I sollen, si sollen, okej, në rregull jena. O, Zot. Ti ke lind për qefola dhe Ti ke lind për qef. Për pare s'ta ndjen, o O, lale. lale, për pare s'ta ndjen. O, Zoti madh. As boron se pash. Po pra një Vaelin se tha korale, po dje Po kur dje ka që e bën shaka, apo jo? Jo, kur ka thënë Alba, atë ra kështu, ka kanë me tamam të ra shi me borë. Me borë, e, Po, ka gric. shumë i imt, ka Gric. shumë i imt edhe ai shkrihet direkt. Ai sot bin më rënë tokë e shkrihet Kur direkt. ka marrë në Kosovë, kur vjen në Kosovë, se vi shpesh. Po. O zot, gjithmonë sa kaloj atë tunelin? Para se me ra... Borë, ha, sa bukur. Para se me ra borë, që se ki vure gjithmonë e thon njëherë si, si kështu, nuk bjen as shi, nuk bjen as shi, se e thon komplet ambientin. Pastaj zbut, e, atëherë do bjerë borë, se me këtë ftohtë, shpjegohet. Kur do bjerë bora, vllai madh që ti di gjitha, borë do bjerë? E ka lënë me na ba surprizë. Jo, va da Roma që e ka diell. E ka lënë me na ba surprizë. Oh. Uh, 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 uh. Freddo. Freddo. Maestro, grande maestro. Nostro maestro. Nostro maestro. Do me thënë, unë as atë s'do bëj inun me juve, apo si? Himin. Besoj. Po, besoj se po, besoj nga fundi. Se besoj. Zakonisht është nga para gjë që thohet. E kupton. Ose, ose më para se të filloj, nuk e di. Kupton se ato thanë do... Gjithsesi do të thërrasim prapë. Po, do të lajmëroj. Ndoshta mos nuk, nuk do jem fare në prime, nuk e di. Edhe ndoshta jo komunikojnë juve kështu. Besoj se do të jesh në prime, mm. sepse momenti mirupafshim Dolce duhet të jetë pjesë e prime-it. Okej. Duhet të jetë pjesë e prime-it. Besoj unë. Pro janë ca që janë larguar pa dalë në prime. E ku? Është kështë deshur t'i largohet, qa shkruanin dikur që dilnin. E kuptoj, po në qoftë se kishte kënë situata kështu, Do kishte se s'ban, se s'ban, do kishte kënë me njëherë, a u Pa. Kështu që, Jo, po ato më dhanë kohë, të mendoj. Mendoj. Il tempo per pensare, kohë nuk ka të mendoj. Nuk ka kohë. Dialektin tipik të Romës, se dallon apo? Po. Se kom dash me të pyet. Si, si. Dhe me thonë, në Romë, e di edhe po, dialektet tjera. Di edhe dialekt, po, po. Edhe të tjera ti kuptoj. Roma e ka thonë shumë të Romano di Roma, che sta fa, o, po. tipo, che stai facendo, çfarë po bën? Po. Thuhet, o, ma che stai a fa? Po. Është shprehja e dytë. Che stai a fa? Tutto a posto? Kisha një napoletan aty, se kam kanë jo da muj, kam bë da muj në Itali, kisha një mhm. napoletan, a kur filloi ai me fol kështu me fol. Ata ata sikur na po kesh edhe ta. Se kuptosh. Kanë shumë tro. Po sardët, Sardenja. Ato s'kuptojnë fare zero, Sardenja është për mua pse po në mirë është gjuha më e vështirë dialektu. Shumë me dialektet më më kanë lodhë në Angli me dialektet, me fjalë, se ne në shkollë, këto zakonisht e mësojmë në atë formën e dialektit amerikan, ah. në formë, se jena mësu ma shumë për filma, me gjanave, kur jam shku për herë të parë në Angli, o dhe njëri parë si më ka fol, njëri parë si më ka fol anglisht, hi mate, how are you? What can I help you? A një gjosha, kështu që, edhe thosha, Po, kjo anglisht. Amerikano duket më thjesht. A ka ram, a ka ram ata Irish. Po, English, po, Irish. Glasgow ajo pjesë, ata janë... Ja, prap Irish janë okej, po janë skocez. Skocez, po. Më ka ra herë me ken të nejt me një skocez dhe me një Liverpools. Wow, man, atë mu do të mu lullë shumë, shumë, shumë me kuptu që në të thonë. Po. Ishe dhe reklamat, I win 50 grand in a lottery. Po. I just win a lottery, mate. Kurse thash, kam nis me ba Gamorren, po ishte kaq dialekti, kaq shumë sa, më do të mu lodh, më do të mu lodh me, me, me kuptu edhe... Po kur e shikon, e shikoj me sottotitoli shqiptar? Apo jo, se ti jo, italisht e kupton. Se di ku, ku kam po. E di, po nuk dosha, nuk dosha me, me, me lexu titullin, që e kuptoj, pse gjuha, dhe nuk pra, kisha dëshirë me, me, me kuptu tamam, jo me lexu. Ai është film. Se kam po. E romanzo kriminale, është i bukur shumë. Se... Se ke parë? Ja, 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 shumë. Kam po. Filmat e atij, Adriano Celentano, si kam po shumë, pa, tam... Ato ka një jetë, Adriano numero uno. Sal. Edhe Il Capo del Capi, si më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Bellissimo. Ko shkuaj aktori, ai aktori si ka lujt Totorinën, ka shkuar ka, me fjalë, Totorina ka thonë se shiko, e keni bërë shumë bukur filmin, por as gjysën si ka ndodhë n'jetë reale, ka thonë nuk keni mujtë me, me no. fut. Edhe kanë, si e ka e shoku ti, si e kanë zonë mas sa vjetëve, nuk e di si e ka e shoku ti në gurë, si e kanë zonë mas sa vjetëve një malate me i ferme, me gjana. Migueli, no. Shoku ti i ngushtë, krahu ti i djathtë, nuk e nuk po nuk po mban mend. Në fermë atje e kanë zanë, se hala fillot e hala komunikohet e kështu me njerëz, me letra, me gjana, mas 20 vjetëve, nuk e di si e kanë, si e kanë zanë, edhe kur ja kanë vu prangat, kanë thonë ata policë ata me shumë respekt, e kupton? Kanë dhënë respekt herë atëherë. Ata janë super filma. Që do dhe filmit, kur është i punu më të bukur, sa me, me të gjallë emocion, është i bukur, nuk ka bukur që i shef prap, edhe nuk lodhesh kurrë duke i pa. Po t'jep emocion. Mos, mos më di, sa më e që gju. Absurde është. S'po di, kjo më duhet një që është. Pa kuptim. Edhe ti se bindën që qajo ka me ndodhë. Prandaj po të them. Se nuk është situatë e krijume nga kjo. Që të kallzoj çka është. është, jo. Paraprakisht është një dovë. është dovë që i këndohet të vdekurit. Pastaj informohet se kush është personi i cili ka ndru jetë. Po. Për momentin është të dhonë informacione rreth emrit, mbiemrit, i biri i kujt është, pse është, prej nga është. Edhe, do me thonë, ora e ceremonisë së funeralit. O, Dio. Na, do me thonë, muslimanët i thojnë sall. Sall? është fjalë. Sall? Sall. Sall. Sall, po. Thirrje në përkthim. Kumtesë. Kujtesë. Kumtesë. Kumtesë. Po. O, zoti madh. Hajde, zemër. Oh my God. E do s'ke ftohtë jemi të shkurta e do të ftohesh. Jo, zemër që të mbulesën. E, po pse s'veshe pantallona? Vallaj pritova. Ti the do bëj palestër. Ja, sa do bona pushim. Oh. Ftoft. Na është tharë hunda, na është tharë dhe. Ku më ka i të ri edhe në sy më ka i. Oh, mami. Çka? Qa? Jo, më për të dhone vëmë Amo, çakmak. Për të dhone vëmë Amo, e kam më komod tashi. Se vesha se se vesha ato ushtaraken tënde. A do të hapë marrë me veti? Jo, jo, jo. Seriozisht? Jo, jo. Nuk e kam problem. Jo, për zotin. Veç pak me dosht, kallëzëm edhe marrë me veti, hiç s'është e Sikur e mora, rrobsh. Po i kam qef këto gjërat. Bukur, Në komentar, jo seriozisht komentar për marrë me veti. Ja, dhe me një kusht. Na sjell çakmak. Që jo, që kthehesh prapë edhe ma vjen. Ë? E veshur ashtu. Kam borxh. Jo ti me marrë, pas ke me marrë, po me një kusht. Edhe, edhe, edhe s'besoj kjo që nuk e lonë borxhin. Si do me keni nesër do me ala tonë të jashtë, do kërkojmë rikthimin e Dolces. Me qatë kusht ta epi, tëp, edhe vjen apet edhe Nesër me ala tonë të jashtë, kërkojmë rikthimin e Dolces. Kërkoj aromës rikthimin. Duhesh marrë me maknu himnin vetë. Do ta di për më shto, ta mësoj. Oxha. Salën të është. Sa but një këngë të Florit. Për favore. Po, dur të okulli pas kjo. Po, amo. Tani është të, të që edhe gishtat e këmbës i kam akull. Si sa në shërun këto buzë. Sa ditë bëm tu, a i bëm dy javë, amo? Hë? A i bëm dy javë këto? Jo, sa ditë i bëm, 11 ditë. A, a, A di si shko, bëm dy javë akoma? a, a di shko është ma interesant, ja? Të të hënën bëhen dy javë. Po, A di më shko më është ma duket sikur është më interesant? shumë. Ke mas 11 ditë të dul, unë E, mas pra. 11 ditë e kum dalë. Sa? Fiks 11 ditë e kum dalë edhe unë. Më vërtet? Po, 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 po. po. Fiks mas 11 ditë e kum dalë edhe unë. Hajde tash. Hajde tash. Hajde. Hajde. Hajde, le të ma spjegon dikush tash këtë çështje. Ua. Çfarë koincidencë? Rob të shpis, do me mas thënë? 11 ditë e fiks kum dalë Tani edhe unë. këto. Ua. Që është pritë e bele deri të honën. Zot. Bravo. Mirë që e përmende. Sa interesant. Po më ke befasu më Ilir. Po dhe disa gjana që nuk du me, me, me ken as pjesë e një krah, as pjesë e një krahu tjetër, apo bën? Jo, jo, pozicionimin Ja, tënd, ma, s'është mund të çështja vinë puna e në krahut, dhoma është puna e arsimit? pozicionimit tënd si lojtar. Pozicionimi jam ta thash, unë s'jam përzi, mram, qut, qut kam ken, nuk jam përzi. Se unë për shembull këtu si si lojtar, si njeri, unë kam qef me ditë menimin e njerit kur vjen puna e situatës. Për zotin moj, Se i këtu bra, jena jam, ardhe kena këtë menimin tonë. jam i tip që nuk du me i prish shefin kërkuj, apo kupton, nuk du mu, Ah, okej, nuk ato du me i ra maje. kërkuj nesh, apo kupton. Edhe unë- është debat, as gjana me ken nuk du, se s- Shumë si më perdhe. Nëse kisha po për shembull Atër- situatë që e di që ka degradu në qatë nivel, në jashtë kontrollit, edhe e din për shembull situatën e... Po, po, Unë rob mendova se Krisi. Edhe në qysh nuk mundesh me kon, nuk mundesh me kon as me sherre, as me Po, barile. Truri me Kris. Jo, jo unë. Po, Edhe nuk mundesh me kon atë Sa, sa pikën me- që me dënu dhunën e jo dhunuesin. Po, more? E skaloj, e skaloj situatën. Qa ftohti, ore. As borën se pash. Do të të borë gjasme. a të se është e është. Jo, që shoh e kam parë 100 herë borën këtu, po. Për Natale, edhe më ndrejë. A, do në shokë, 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 si, si e preferon. Breve. A Natale, atëherë do ikim Maldive, me që... Me që do dalë. Tani e di se sa të... Amunin. Mas si dal, një masazh kësi me të shkoklu këtë komplet, edhe sauna, muhabete, me shku mu, Ti si më të mu detoksu komplet. detoksu. Wow, wow, wow. Na, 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 na. Wow, wow, wow. I need to know. Wow, wow. Hej, sa interesant. Po, po. Me him, E do pse si vesh tutat, Kur përputën po rri me nata. pelevreke. Edhe unë në fix në prime jam donë. Jo gjithë shka është rastësi, do që. Sa e këtë se. Interesant. I bro, lena pak qatë dritore kështu qelë për me shty vetë. Sa ata s'po din fol. Ta kishim një dorez ju këtu, na jashtë e hapnit vetë. Po. Ke pekato që s'është mendu, ose një derë kështu skorrevole që hapet. Si rrët ta kishit ju, ta kishim thuj, jo ta kishit ju. Ah, ta kishim thuj. Ta kishim një derë. Se bëhet mren, pak me e lanë, kështu bëhet mren, Alaska bëhet direkt. Po. Biondo! Pa e mi shkujt djemë me ato strecet e biondos. A dhe gjë more. A, more. Ti, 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 ti. Dolce. Dashnia. Ato strecet ku i le, ato të dijes? Strecet i bi? Bom, që ki pasur pijamën për Pantallonat e ngushta, që ishin stre, getat, e, bra. No, këto... Vallaj mas mirë t'ja bune. No, shumë ftohtë. Po jo, normal, po ato... Me tu, po ato vishen në dimër. I vizatuar. Se jo shumë ftohtë me nejtë pa to. Jo, lumi ti që i ki marrë. E pra. Jo, për qëtaj pa ta marrë, valla. Janë ato të ndihmër ato duhen. Oh. Këtu pastaj, pa ato s'dilet o Dimri nuk të vjet ai mango. Imagjino me dal me ato pantallonat leta ashtu. S'dhet për qaj, veç të ngrinë e të lenë që atë që. Janë shumë të lidhur Klodi me Biondon, e Edo? Kush? Ai... Klodi, Klodi, po, po. Klodi me Biondon. Kallaj e kite, te kushtrëm. E mu? Kallaj e kite. Lojsi o san me me jem sa vi porës të parë vjeqë. Po po bora parë vjeqit akull është. I ngrit. Edhe ti e ki lacën që mu i shkrin. Shka me bo një shkrejtë se më ngri komplet. Pe kome. Pe kome poshtë e naltë. Gjumos, a? Çka? Po e gjumos. Si s'na shuruan buzë, o vllai i madh. Tërë këtë kohë që isha këtu një labelo s'ma solle. Kushton një 5 cigare, po më silli një labelo 1 euro 50. 1 euro. Një labelo. Mirë. Do më kërkosh. Do blej 10 labelo tani. 10, jo një. Raketachki. Qa? Po du. Po du. Të jasë, do më thoni bashkë mirë. Mu xhepa. Qa mi e vesh si dandi ti? Shë, jo, ky rrezik shë, po. A i vjen që shtë A i tip që falë, po do? Dandi. Që falë. Po do. Që shti i tha Klodit, da? Po. Kur del dikush në TikTok, a di që bën si i furt, që të i sa, po. gjithë një koment a je tip që falë. Mm. A di që bën si gangster. Okej, okej. E ki një Ore, koment. gango! A je tip që falë. E la noche la vida loca, Belli sti pantaloni. loca, Thank you. loca, Më pëlqejnë shumë.